Mimbrëma shikues të Klan Kosovës. Dokun Klan, sonte të sill të kju dëshmi të jetunike e rënqetëse për krimet e kryera ndaj shqiptarëve gjatë luftës së Kosovës. Rëfimet që do t'i dëgjoni në këtë emision të tituluar Krimi i heshtur i luftës, nuk janë thënë e as dëgjuar ndonjëherë më parë. Ato kanë të bëjnë me një formë unike të dhunës, atë seksuale që forcat e regjimit serb kryen ndaj shqiptarëve në vitet 1998-1999. Dhe ajo nuk u krye vetëm ndaj grave e vajzave. Pushtuesit nuk kursyen as burrat. U përdhunuan edhe djem 16 e 17 vjeçar. Tre prej këtyre viktimave kam pranuar të tregojnë se çfarë u ndodhi për emisionin Dokun Klan, falë një bashkëpunimi me qendrën kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. Ju bëjmë e dije se rëfimet dhe dëshmit e tyre janë shumë të dhimshme dhe nuk rekomandohen nga shëndetligët dhe fëmijët. Ju ftojmë t'i ndiqni këto histori krimi të heshtura e të pathëna deri tani. Kanë thonë, heki duonet, nuk më prënu më hik, mi ka hik me zër, e romi mi ka shkil të dy durt, se më këthi nëm këndërt, propanisën ka ato, mi ka në zhvesh, për të rëllat. Bu, të e mi ka në zhvesh. Tjetëri ma kërmës ke kryt për thasë gëtë grunit, ka ko mas për jokë, shtu dhe dhe, përshim dhe cëje. A ka këpu të rypin me thik. Nuk i këshirëm punë të tur. Se cilë me thashe thonë më tu morë tonë. Ma kanë hu burninë dhe nuk e njëj vejtë të thimur. Vjen ka herë një moment që thamë më së du me jetu. Kur më kanë zonë paramilitarët, ka qenë ditë e prejmëte, ishë në konë të iminu rrugën. Polisë dhe ushtar ka posë me letra. Sonë jam konë me gjithë një ushtar. I u që kësë, nëse më shku të familja tjetër, dhe në shku për me vizitu, në atë moment kemi hasën në ushtria në policisë sërbe, edhe atë në kanë okupu, në kanë zonë. Edhe në qëti në kanë maltretue. Pe atit në kanë që stacion policijës. Pe atit në kanë që të dëve në Ferizaj. Të vendi që të rseft e Bankos. Ofër hotelit Ljubeten. E ati kushkum, portiri polic, mund njofti. Edhe më tha, pse ke orti këtu kur janë këtë femna. E unë i thoi që më kam prungë policia, në kam prungë edhe së pe Bankosi të dëve, në kanë quve në pranverë. O konë një restoran privat, 42-43 vjetë i këmë posë. Unë në Ferizaj këmë nejtë 21 ditë. Unë me e ta vetat e në të podrumin. Podrumi e konë 4 me 4. A konë një mbosh me ujë, mbi 30 santen me ujë. Për sa vetë kemi qenë në atë burgin e podrumit, nuk i mashin për me një ditë. I mashin dhe i qeshin jemi që një i lësheshin. Se ka posë rast që i kom po, i kam pru 20 vetë. Veç ka njëtë një orë, dy orë, tjeri kanë mën pyjtje, edhe kanë shku t'i lëshu. Gjdo natë, gjdo ditë kanë më pytje, edhe i kena posë ka një reje dvogëllë atë sa me njësë procedurën ato, u kthejhme që ishin kafet dëgogës, ati u bënke maltretimi maj madhë, edhe më në mënyrë ma dhonshme që
që je bëjnë shi. Jem konë një pafë me hecë, ku më posë komë në thymë edhe brinjtë. Brinjtë mi kanë thyë në pranverë. Mi kanë thyë me shtogë pëzbollët. Po imni ati rumi që më bojkë e ka posë imni në e më imni e ka posë ku më kanë shti në rrimë, o konë në edhe boban mi kanë shti një të tjelat në gjishtë të mas pari durve, po nuk reagoj, ke ajo të në e kanë shti një të Romin, mi ka dohë atë, mi ka ndonë në gjishtë. Matretime më të veçanta që i kam mërë se ty në 22, janë konë premja në kokë, në gjishtë, në brëllë edhe me penis me gjavuaj. I kam onës të majtë edhe brindë, i kam të thyme. Do me thonë ishë gjendje lufte, ishëm dëbun për shpija për tërna, ishëm strehun të një dajë i juni, ju lërgë shpistën. Edhe të që në rumë disa ditë, me frikë, dëbun, me pa hangër, s'ki shumë qa me hangër. Një ditë ma shtira që u konë që s'pa të mas një kafshat bëkë se kishëm. Edhe pa ta vendës me shku, më kujtu që ka grënë në shpitune. Edhe nëmëna po më thekë, tha, me shku me morë një thesë grënë me zi. Mos me dek uni, mos me dek urije. Edhe vendës ta ditë me shku, me morë një thesë grënë, edhe pse ishëm të rëthunë. Po në herë shpirti që të, vishën shpina maltreteshin, në rreshin, kishon frikë të madhe, vishën me peshkira, me thika në dyrë, të me rrugon. Kër hina në shpe, ish pas strehun shpetur në një familje ato. Po ata të rrit ishën pas lërgu për shtëpi ato dhe ishme dhe qaj ploki. Sho po hinë serbet apo ju maltretujna, po ju rrejhina. Tha po e po hinë, tha po në maltretujnë, tha po në rrejhin. Tha po që me po. Qa të fjallu i kum një do ushtima të mjetër. Edhe kur dyla me këshyr, veç arreten. Ofën dhiva herët e me nxesit, arreten. Po talë po këshyrit, do shta me ik, është që mosit i ka, po, ku me guzu me dolma. Ishtë su dhe kryshtë, ishtë asit të mtej me ik, adin, t'i ka, thë isha më gjujnë edhe më vrosin. Po kthejna, pjetër gëj, ploki t'i tham. Tha dhe, tha ju mësu, tha me ta, tha për ti, tha vinë që shtu e sen, tha për ti, tha, rritha që tu, tha u fermeje. Tha mos të tu, tha, mos falë, sen. Tha ta vinë, qyrim, tha, në shta pështuina. Fillun mu ndoll njërës, pe frike. Nuk u pas 2 minuta me tham. Penina në bërë, henen. Ty përtit në gjungën serbe. Gazda, gazda. Unë e pe frike veç më reke zemra. Sa mojke, më dole njërës, u bona. Si një farë të ligi, si në pe frike të shuqmenda. Edhe në ata, kanë hymrena, i kanë shu dejrës shkelin. Dinga dejrës shkelin, kërna kanë po ato, i kanë njës me full serbisht. Edhe, po janë njësin me kish. Ha, fërë që nërvejti, unë si ku te isha sen. Ku morë ofenziva e shtatorit. Në qëtë ofenzivu, në bëta në arrestu policia. Policia, ushtria. Qa keqin duke, keqin civil? Civil, qenë. Në bëta në arrestu unë aqutën në stacion policisë. Me qëfar pretendimi të akën në mësë? Po, si gjithë. Si rëpë luftës. Në arrestu unë policia. Ushtria policia se primolit edhe në qumë stacion policisë
cunoscut să simbolizeze când cei soicii ne-au stat adevărat să simbolizeze mi-a făcut garajul n-am știi tom vătu. Ede am ieșit un pietie când i-am luat băișin dorzat de parafines. Și da, și natam e cura că mă prădurorm să șaia barut în dor. Edhe tu n-ai bun ato n-a shtishin edhe n-a mershin pyjtje të ne. Vënimi mëj ma dhe ma që e mëj men, o kon ditëve të fungnit, do nuk ditë saksës, kun pos ka me asene, o konën me nëzur të rosh, ati nuk e di bërë saksë e ka pos e bëjene. Am fulg diska me kit plokin edhe e kan morë e kan qit jasht. Edhe me nja jem veshum rek e zem na far frike kur se arrej. Thash ato e morën e qitën e mytën dikun, thash tash vinë morin mu. Vas një minuti e erdhen e tërën. Në më kapen, kap t'i fulg nga gjuhen e ty në thërbe. Kap e krahi këtu. Falshin thërbisht, falshin. Thash dej që tu e pas nga post, thash. Kanë mu myt.
E ziu. A i s'ka full kur gjo veqe. Ka kop. Mas për jokës. Shtu dhe dhe. Përshin në veceje. I kan... Ma ka kput rypin me thik. Edhe... Qaj gjati... Më ka kop për kreje, më ka... Ka gërbov kry qëto. Dhe që mësë me... Mojt me të vikër ka. Ashtë e kemi ka vojt dhurt që nga si mojt me lirit edhe qa i ziu me e ke pan tante dhe më dënej Piskovë më sbej ato kur ka dol po dikon 20-25 minuta pas ka bosh. Ca e zavon është. Kur ata ka ndosht më nru. Një unë i me tjetërën se kjo... Ma gjupi e bunit vetë. Që ka ndosht... Tu më nru. I kam shu dhe në sej qëftore dhe... Ka i mërëna në kancerëpi atu. Ka mojtë një, edhe për një gjysore, hatuaj, të më fullë, të morëve të mirë, nuk ma mi dalë të kërkojna. Ajo që ka e kom vrejt unë në punën klinike është që përdalim nga gratë të cilat qysh në seancat fillestare jenë në gjendje me rëfy në gjarjen traumatike me detaje. Kur flasim për burat që kanë përjetu dhunë seksuale, i vy një kohë shumë e gjatë për me arrit me shprej ose me verbalizu për vojnë e tyre traumatike. Dhe i vy në disa seanca për me tregu, jenë në gjendje me tregu qdo rëfim tjetër, por kur vjen deri te pika e nxehtë e traumës me te kalu, ose vetëm me fjalët e vetme me përmbledh edhe me thonë edhe ndodhi ajo më e keqja. Ose kemi pas raste kur burri thotë edhe ka bë mundi si gru, edhe me kaq mjafton, nuk dojmë fol më shumë rreth asaj. Në aspektin klinik, për neve kjo është shumë e mjaftueshme, shumë e kuptueshme, sepse me zhvendos dhimbje në fuqizim, është kur ti paraqitesh në psikoterapi, kur ti fillon të fol për një traumë shumë të thellë, për një dhimbje shumë të thellë shpirtërore, dhe një është i kuptuar, një është i mbështetur dhe nuk një është i gjykuar. Dhe flet atë sa ti don dhe atë sa ti mundesh.
rrugeth, kisha dhimbje, ka shkuva, i nisha dhimbjet, dhe më thanej, dhe më nuva rrugeth tash, zdi që shpështuva, nuk e di që shpështuva, sëm pas kalmit. Për për një moment, për një qas, tham, mës me jetu heq. Vjen ka her një moment që, tham, mës zdu me jetu, e me fjallë, nuk di me shprej, Sëso keq, ndjenja kur e di qaj, unë kam dëdhaj. I stacionit policirë, mas 24 ure në kanë bu në burë Prishtinë. Ta në burë Prishtinës, ka njësë maltratime. Mas njërzore, që e di në gjithë, mas 6 mujë në kanë që burë të Lipjonë. Terrorism. Për atë ujtë, ujtë dhe pionin dhe ka që u të nëmburë me Dobrovës, po e ka pas bombardu në atë. Në sotë me Dobrovës kam qenë atë. Edhe 100 vjere, po pa thonë zote se më bëja merë kështë mjështë në kërkushtë. Njëse, 100 vjere lukë në dhe sëtë. Ju vetëm atëherë, po dhe sëtë, po... Po të mërë nga zëvët i shpirtin, po thonë, e kërkush. Se për neve s'koj i... Kam qënë tëtë në gjeqë. Për shkak të stereotipeve gjinore, tradicionale, burrat janë rritë me besimin se duhet me ditë me mbrojtë vetën e tyre. Dhe kur është përrej kjo burrnia atyre, ku nuk kanë rritë me mbrojtë vetën e tyre, më ndej përballë me ndjenja të forta të turpit, me ndjenja të forta të stigmatizimit dhe të paaftësisë me një farë forme. Dhe shpesh herë kur paraqiten për trajtim psikologjik, nuk flasim fort për traumën e tyre, sa flasim për dhimbjet somatike që i zhvendosin traumën psikologjike që i zhvendosin në trupin e tyre. Kështë di që i ka pas tesha të zeza edhe o konë me mask, nuk o mujtë me aditim, i gjatë o konë një pjot. Nuk i një. Sa ta janë konë dy policë sërbë, e njënë për ty ne e mboj men që ka pos një dhamë të orit. Kënë kërku, pos nuk është punë me euro në për. Se që e shqiptori që ka qenë në stacion policis nuk jetëm. Fatë këllësishtë. Po 21, një matretime kam në trupë, shenja, se po shdo të ditë ka një shenjë e kanë bëhe. Dy jenë bëhe, onë në djathë, dë barkit, që ditë më kanë hjek një copë, edhe që e rosti me bajanet ose me me qështë shtokën e fshinësës, nuk e di rastë e me atëm veç e di që gjokë i ka dollë, që ti e di që i këmë posën dy, po e premja ka fillu e pe gishtave edhe onë në smajtë, për midis barkit, edhe onë në majtë komplet i kam premje. Dhuna seksuale ka pas manifestimet të ndryshme. Në punën tonë klinike, ne kemi vrejtë që si forme dhune seksuale të burat është përdor dëmtimi i organeve gjenitale, është përdor kastrimi, është përdor zhveshja para masës që ka pas për qëllim kryesisht poshtrimin.
shërimet i kumë bëhe në bëllant, mjek familjar, barë në gjonë, s'ka posë mos ta, mi ka shkruhe, ku shkuhe i kumë bëhe në Macedonin, se mos shumë të kumë posë probleme me zorë të rosh, plakt, të zorës të rosh ka zgodë bi një vjetë. Pu, kumë posë dhimbje, kumë posë probleme me shkuhe dhe në toaletë, kumë shkuhe dhe të mjekëtë. Mos thane, mos lufte adin, në shëndetësi aty, në matafme. Po nuk i kumë shumë kur që, unë kam dhunu, unë kam të dhuzë. Kështu, kështu. Kumë thonë që vuj pej angthet në, të asë më duke që po më dhojnë serbet, po më bojnë kështu e kështu. Kështu që mjekët më kanë caktu një terapi, më caktejshet. Dhe ato kumë fillu më i përdyrë që dhe sët i përdyri. Kur shkuam këtë në thashe për 3-4 mujë, se ti bërdesht është terapi, dhe ki më bo shumë mirë. Po ne, jo, shumë pak një kajke. Edhe mas, një 6-7 mujë, po më dhe të kur shkuam këtë rrë, dhe më dhe të kitha një shka. Dhe doktore, ta nuk është e mund shma që ke terapi, tha më shmet. Tha po ki, dishka nuk po të regan. Së më isha me të regu njerë. Edhe më thot, tha, lirë është ta falë, tha më thasoni, tha, kom profesion, tha dhe na, tha, e kemë, tha, me leqë, tha që unë nuk këtësoj dhonat në pacientin e do një bon publik i kërkon. Tha po, që dhe sen ta që të folëm, ta ku me met qëtu. Edhe i tregove doktorit. Shima më zërë të rosh, e do në vohën edhe këtë në për njësë nuk kanë mujtën me ditë përveç gruja edhe nauna që e ka ditën. Se më kanë pasë, më bëjshim pasë strimë, se këm posë shumë probleme dhe mbi një vetë. Dhe më thonë, mas 3 dite, i këm kalëzu prindet. Dhe më thonë, babes i këm kalëzu. Dhe më thonë, jasë qarëva punën, jasë qarëva gjendjen. Hoshë babë, thashë, unë kanë dhënu, serbë. Baba fillë e janisi me kojtë unë përqofi dhe tha, që qërë e birë që e paske kështu se, kanë mujtë me të mytë krejtë e me të masakru si kur shumë tjerë. Filloj valone me qajtë, edhe boba filloj me qajtë. Terapinë kër e kumë përdur ti në thavë krejtë familjes. Po dhe më thonë, nona, mi ka gjetë në romanat. E kumë përdur dhe ti në thavë nona që mësë me shqetsu atin me thonë që shka po vuj, ka gjollje. Një aja mi ka gjejtë, mirë për tashti e din edhe nëna. E kish pas dit nëna, dhe pse kër i kon kalzu në babes, baba i kish pas kalzu nënes. Jo martu edhe kam fëmi, po grusë nuk i kon të regu, për tash besej që edhe aja pe kupten. Sëpse, tani, mu më është njëftë statusi, si viktime dhunës. Seksuale që këm përjetu në kësë. Këm posë frikë me të regu. Se këm ditë me ndjerë nësoj që me ndjerë nësoj në qka, se të mësën e jaja. Edhe këm gjithë vetën shumë tërpru, shumë kërë. Zdi që me shprej me fjordë që në gjithë vetën. Ushtë mi me fërë këtë, nuk delëza për këta. Nuk delëza për këta. Shka, zdi ku e më ratë zonë ka një herë, ka një qastë. Nuk di ku e marrë zahme qitë për këta që në kanë të dhe. Se sigur, mentalitet e jurnë, që është nuk i këshirëm punë të tërë, se cilë dhe me thashe e thonë më të umorë të anë. Nuk mojë nuk e më të regu kërkuj. Që nuk i këtë korë pejë,
mam dhe pijë gjithë. Për që të dhe, të këmë dollë për shotit, u këmë lindë, të sjetoj. Jetoj me qëro, veç për shkallë si t'ilë. Se gjdo njëri, që të kuhë në gjdo, musafir këtë jenë mori, ku shkoj diku nëse, ku të kuhë në rrëmë këta që të ndohë këtë që pedinta, të më stohë. Harojmë që dhuna seksuale gjatë luftës është përdorë si arme luftës, arma që fuqishme që edhe sot 20 vite pas përfundimit të luftës, të mbijetuarit vazhdojmë i përjetu fuqishëm pasojat e kësaj arme, si kurse e nxare me pas ndodhja. Edhepse konsidero, edhepse shumë njerëz lidhen me atër që fatmirësisht unë nuk e mprejkë prej dhunës seksuale as familia ime, ajo që ka duhet të përcjeli është që pasojat e dhunës seksuale janë shumë të mëdha, nuk e prejkën vetëm individin, e prejkën familjen, po dhe prejkën komunitetin e përgjithsi. Tashmë është e dokumentuar edhe hulimtimin e vitën të kalum që neve i kemi bë, është trauma që vjen si pasoj e dhunës seksuale, është një traumë që bartë gjenerat pas gjenerate, është një traumë që bartë brez pas prezi. Dhe nëse sot nuk kemi qenë të prekun direkt nga dhuna seksuale, nesër mund të prekemi indirekt. Prandaj, ajo që ka shumë nevojshme, është që ne si qoqëri të dim të imbështesim edhe të mos e gjukojmë viktimat e dhuna seksuale, sepse në këtë mënyrë, kur nuk jemi gjukues, dhe kur jemi imbështetës, i ofrojmë mundësin të mbjetuarve që të trajton, që të shëron, dhe pse dhe në këtë formë, kur ata trajton dhe shëron, ne këpusim dikun zinxhirin e bartjes së traumës në gjenerata ose në brez pas brezi, dhe në këtë mënyrë ne japim mundësin vetës që thjesht me jetu me një shoqëri pa traumë. Bare një herë ose dy herë në mujt, unë e shahonër të më steriditën, të më maltretu, të më prej një qikë. Sa të më vetë më e shahonër që 20 vitet njëti në rast, po me konë që nuk më pëjtuë në rastet e luftës, mirë jam, po këtë rastet që më kujtuën, jo me shëqni, jo me dalje, me shok, të në mbozë televizori që pinina dishka të në mine për më kapë paninke e gjëti kujnë që pesho, nuk moj me ndëgjue vendrimi koke, me në herë kërë një të lëfër e këse raste që i kalëzojnë. Me një fjallë, Vesim kanë ndë dhaja, dhunar, e të mërshme. Më thonë e ma, nuk e ndje i vetën si moshke. Sëpse që i metë që më kanë ndë, këmë përjetu dhunë, e tash e ka, trumë një e ka, dhe të këtu e ka, ka registru trumëni, që mu më kanë ndë dhunë edhe. Dhe më thamë, ma kanë hu burnin edhe nuk e ndje i vetën si moshtë. E, unë e vuj edhe pej ankëve të natës, dhe më thamë për aqitet në ander, gjithë dy javë. Që unë për aqitet në ander, si kur po ma bojnë njëjten punë. Si kur po ma bojnë njëjten të merë, njëjten dhunë. Dhe më thamë zgjurë në natën, në dronat shpeshtat zemrës, e ndjerësitur. Nuk thomë në është për natë, për do të 2 të natë, 3 të natë. Kretë, e një i taskinë që më rëzitë. Pijat i momentit. Ju e të më të kuë se më kom borë këpële, edhe më gjimë dorë i borë këtë. Më është në jetë mu, kërkajqë. Njëzdhët vjetë kena netë në gujumë, pa gudzu me fylë, me kur, me kërkanë, se na kena mendu që kjo punë ka me metë sekret për gjithë jetën. Ishka mirë për thamë mu lejmru ma heret, për mu edhe për së cilin, qëftaj vlo junja po mu tre junja. Ushtë mirë mu lejmru ma heret, sepse
këto kesh psikologët mirë që po të ndihmujnë me këshilla edhe soher ku morë do me thonë prej si ju më lajmë rukur e ku më po për mes televizionit që unë shtë shëqalta kyrit së ty do me thonë ku më posë vështirë më lajmë ru do me thonë 4 herë ju morë posë ju më lajmë ru heq i ku më ropi shma po shumë të ju më ka shty me refin gjarje që mos me më shef krimin e Serbis mos me më shef ato vujtet mos me më shef ato dhunën që e ku më përjetu dhunën fizike e psiqike që sët e kam borë për gjithë jetë. Pas jilën shumë mirë me neve, shumë korrekte me neve, jam shumë vanderus për ta. Se një këtë vjen një rektu të bisedën, e një farë, masane e një farë, letësimi pak, sa dhe pak. Se letësim më neve s'kova të më dekja. Burat të cilat kanë fillu me kërku trajtim ka qenë tek në vitet, mund të thënë, 2012-2013, kur kanë fillu të bëhen edhe mashtej për fushata, ndërgjegjësuese për çështjen e dhunës seksuale gjatë luftës, dhe atëherë ata janë vendosur që ekziston një organizatë ku ata mundën me ndalimin e tyre, mundën me kërku trajtim, qoftë psikoterapeutik, qoftë medikamentoz, dhe në një farë mënyre dhe me pas se çfarë mund të, çfarë mbështetje tjera mund të marrin. Po prapse prap, në krahas të mbjetuarave femra, numri i burrave që kanë kërku trajtim ka qenë shumë më i vogël. Edhe sot, 20 vite pas përfundimit të luftës, unë mund të them që dhuna seksuale që i atakon burrat dhe gratë vazhdon të jetë heshtur dhe vazhdon të jetë fshehur.